ja ku ndryshon Berisha me Thaçin. Ja çfarë thot kryetari i FRPD-s. Pas akuzave të forta të presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, ka reaguar dhe kryetari forumit rinor të Partisë Demokratike, Belind Kolliçi. Ai ka dalë në krah të Sali Berishës. Ai thot se ndërsa Berisha kundërshtoi tjetërsimin e trojeve shqiptare që janë katrastar, ndërsa Thaçi që do të falë trojet që janë ka hero. Statusi Belind Kolliçit po flitet për shkëmbim territoresh në Kosovë, të japim Mitrovicën e Veriut, ku prehen eshtrat e Isa Boletinit, dhe të marim Luginën e Preshevës, të shkëmbehet tok shqiptare me tok shqiptare për të pajtuar me Serbin. Këtë kundërshtoi Forca Li Berisha dhe sot mësuam nga zëdhënësi më i ri Edi Ramës se Berisha që nga tradhtar, kurse Hashim Thaçi që do të falë trojet shqiptare na që nga hero. Sali Berisha është dhe do të mbetet për jetë ai që bashkoi shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës me ndërtimin e rrugës së kombit, të cilën sot po e takson Edi Rama për shkak të urrejtjes së tij të pashembullt për veriun e Shqipërisë.